Tirana në shekujt para se të bëhi kryeqytet. Ishte një qytet që kishte fizionomin e vet, me lagjet për rreth dhe fshatrat më tej. Është për të theksuar që ishte një qytet kaza, pra një qark qytet me jurisprudencën dhe kadite e vet, me institucionet për kacet kohës. Qyteti kishte dhe esnafet e vet, për llogaritë se ishin mbi 17 esnaf. Para 1900-s, Tirana i kishte dhuruar Shqipërisë personazhe të mëdha si doktorët Bimbashi, Mara, Hopdari. Tirana i kishte dhuruar një nën Teres Shqipërisë si dervisha Tixheja. Më 1854 Seid Toptani hapi shkollën e parë laike, solli dhe telegrafin Tiranë. Në vitin 1872, në shkollën katolike të vajzave, ku merrnin pjesë dhe vajza muslimane, mësoi shqip. Tirana i kishte dhuruar Shqipërisë, Tiranës, avokat të standardit si Kubati ose Bakalli. Shkrimtari studiosi Müller e përshkruan Tiranën, pra në 1844, me 727 dyqane. Po ashtu, në vitet 1890, Tirana numëron të diku ke 31 hane, për të përmëndur është dhoma e tregtisë e Tiranës, e cila mendoj që i ka fillimet institucionalet të sajet në 1828. Por në të vërtet, Christopher Ashery, dokumenti më të vjetër, pak të ndërim sot, të kësaj dhome tregtie, e ka të vitit 1897. Por këtë dokument letë shpresosh dhe letë kuptosh se në Tiranë kishte veprimtari tregtare dhe para kësaj. Tiranësit gjithashtu ishin dhe trima. Luftun Kosovë, luftun Shkodër, luftun në Vlonë. Prandaj dhe shpallëm pavarësin me 26 nëntor në Tiranësit. Pas Kongresit Lushnjës, Tirana do të shpallej kryeqyteti përkohshëm. Qeveria e zgjedhur në të Kongres do të vinte më këmbë në Tiranë. Ministri i Brendshëm i saj kohe, Ahmet Zogu, në një qarkore drejtuar gjitha prefekturave të Shqipërisë, njoftonte. Ti bëhet me ditë popullit të atjeshëm se kabineti i zgjedhur nga mbledhja kombëtare e Lushnjës më 11 të muajit më rriti në Tiranë, edhe filloi nga puna. Tirana u shnua për kryeqytet dhe për dorëzimin e akteve ndurës, masat e nevojshme janë marrë. Po vitin 1920 si e gjeti Shqipërinë? Të pushtuar, të rrëpatur nga luftrat ballkanike dhe nga lufta e parë botërore, djegën në Dibër, djegën në Kosovë, djegën në Qamëri, djegën në Malzinë, në fshatrat e Mbishkodrës. Dhe kjo Tirana që këto shajnë, i hapi dyert, kur në shumë vende tjera i përzun. Pra, kjo ishte Shqipëria e vitit 1920. Bizotëronte malaria, tuberkulozi, dhe në këto kushte, Kongresi i Lushnjës, nga ku doli qeveria e parë moderne e vendit ton, nga ku kemi historinë e legjislativit ton, mbeti me skatë rrugëve, sepse Durrësi ishte i pushtuar nga italianët. Prandaj, pa këtë botë kuptimin e madh, pa këtë bujarinë e madhe të familjeve tiranëse, qeveria e re e sa përformuar ngeli si mallpazot. Vitet 20-30 dhe pjesa e pare viteve 40, edhe pse periudhë lufte i për Tiranën janë quajtur jo më kot Belle Époque. Gjatë këtyre viteve, familjet e mëdha tiranëse kishin konsoliduar bizneset e tyre. Të rinjtë ishin shkolluar pothuajse të gjithë në Perëndim. Jeta sociale dhe zhvillimi arkitekturor kishin marrë një vrull të pandalsh. Në të gjithë historitë e familjeve tiranëse, gjen rrëfime mbi këto vite ku spikat përparimi, mirëqenia, kultura edhe zhvillimi shoqëror. Ora do zgjaste shumë kjo epokë. Pushtuesit e kuq në Tiranë. Kur erdhën në Tiranë gjetën një komunitet Tiranës, i cili ky komunitet numëronte mbi 250 intelektual të studiuar jashtë shtetit. Po ashtu gjetën dhe një arkitekturë të konsoliduar, të cilën nuk ishin guxuar as italianët, arkitektët italianë ta preknin. Kur erdhën komunistët, qyteti ishte i arreshëm, bizotëronte harmonia. Jetoni dhe autoktonët dhe të ardhurit, vendi po este përpara.
ndërkohë që komunistët erdhën me terror, me dhunë, është e vërtet që ai sistem shpartalloi, prishi gjithë Shqipërinë, dhunoi gjithë Shqipërinë. Por me komunitetin Tiranës u bën një masakër dhe më e madhe. Ata, pushtuesit e kuq, hynë në shtëpitë tona me terror, hynë në mes të natës me armë, vini një tuf burra dhe me tytat e pushkave i gjuan i gjysheve tona, ndërsa gjyshrit tan i rrëmbyen me plaçkat e trupit. Sipas strategjisë dhe një skenari të mirë menduar të Partisë Komuniste, dita e çlirimit duhet gjente Shqipërinë, sidomos kryeqytetin Tiranën, pa nacionalistët dhe intelektualët properëndimor. Sipas këtij skenari, vetëm në këto ditë në Tiranë komunistët vranë pa gjyq, pa faj rreth 100 vet. Pjesa më e madhe të cilëve nga familja tiranase. Të gjithë ishin shënuar në listat e tyre paraprake. Për këto masakra pohon me gojën e tij edhe sekretari i qarkorit të Partisë Komuniste të Tiranës, Gogo Nushi. Këtë shpirt terrorist e kemi parë ditët e fundit në Tiranë. Kjo tregon vijën tonë. Me hyrjen e forcave tona janë vrarë 60 vet. Listën e kemi. Unë mendoj që asnjë nga ata nuk e meritonte këtë dënim. Jemi të sigurt se do të kemi edhe të tjerë. Numri do të ketë kaluar edhe 100 vet. Nata e 28 tetorit 1924 ishte caktuar nga qarkori i Partisë Komuniste për Tiranën si nata e vrasjeve të ushtarakëve të karrierës. Atë natë u arrestua dhe u përshkatua pa gjyq bashkë me oficerët e tjerë që jetonin në rrugën e tabakëve, edhe Hamit Grebleshi, nga një familje autoktone tiranëse, mësues, dhe më vonë, pasi kishte kryer Akademinë Ushtarake në Stamboll, oficer i gjandarmërisë të shtetit shqiptar deri në vitin 1939. Por pse e vran Hamit Grebleshi? Kjo pyeti i mundoj gjithë jetën dy djemë të mbetur jetim të Hamitit, Kujtimin dhe Mustafa Grebleshi. Ky i fundit, një shkrimtar publicist e përkthyes i spikator, edhe vetë do të përjeton të dhunën e burgjeve të diktaturës. I arrestuar prej komunistëve ndërsa vuante torturat në qelin 79 të burgut të Tiranës, Mustafa Grebleshi do të shkruante elegjin qetësi, kushtuar babait të tij të pushkatuar. Të kam ardhur baba, ti nëse rojeve kësaj nate në varr. Se kam zjarë, e kam malë të të pyjës. Në u shkormoj që e u trete, pabesisht ty me plumbë, të rëzoj qeni i zi gjakatar, dhe pa varë, pa emër, i diskombit mbete. Po më falë, baba, më falë se të flasë të thërrasë në univers pa e ditur ku jeti. Më ke lënë, si që ti e di, filikat, pa dhe, e pa gzi. Fli i qeto, baba, qetësi. Se drejteje si erë po vi, të të silë figur varri, trupin tim të gjymtuar, edhe shpirtin tim. Mustafaj për 19 muaj do të vuan të torturat të të mërshme në burgun e Tiranës. Këto vuajtje, a i du t'ja rëfente mikut të ti gazetarit Tiranës Kifter Këllicit, më vitin 1980. Kisha kaluar 19 muaj në qelit e burgut të Tiranës. Kisha provuar mbi trupin tim, tortura nga më të shnjërzoret, për ditë të tëra duar lidhur me një zinxhir lartë në tavan. Pezu, këmbët i kisha që nuk më hasnim as në dysheme. Ajse një mesdit kur torturuesit më zgjidhën, u këputa në dysheme në efto të akull të qelis dhe mbeta pandjenja, deri të nesme në mëgjes.
Duke u gdhir një nëntor i vitit 1924, një trup partizanësh ecën në terr me rrobam në rrugën e Saraçëve në Tiranë. Ishin ndalur para dy dyert. Në familjen Liku kishin kërkuar majorin Murrem Liku, ndërsa në familjen Saraçi kapiten Abdolla Saraçi. Të dy ushtara karriere dhe patriot, të mirë shkolluar. E dinin vetëm të pafajshëm dhe kishin dalë në përnat për një sqarim komande, por ajo që i priste ishte fatale. Arta, nusja e djalit të Abdolla Saraçit, na tregon historinë e tij. Ka qenë ushtara këtu në kohën e Zogut dhe ka vazhduar deri në kohën që ka ardhë Dalia. Dhe prap e ka vazhdu profesionin ati si ushtarak. Me ndryshimin e sistemit, po vendosi mos të largohet, sepse ta unë nuk kam bërë as vrasje, as gjë vetëm se kam ndihmu Lëvizje Nacional Shërimtare. Kështu që vendosi mos të largohet nga familja, dhe një natë, datën 1/9/44, afër mëngjesit, i bjen dera dhe e kërkojnë, ishin një civil në fakt ishin, dhe i kërkojnë sikur do ta çojshin për disa pyetje në komandë. Dhe ashtu siç ishte, u vesh dhe shkoi për në komandë. Kur nga mëngjesi shohin që bashkë me një ushtarak tjetër që ishte po në rrugicën tonë, Murrem Likun, të dy gjenden të pushkatu. Mirë që i kishin pushkatu, po i kishin hedhë një karrocë kështu, mbeturinash, miles viri tim i kishin prej dhe gishin për t'i marrë nazën. Në kohën që kanë ardhë dhe kanë marrë për gjoja për ta çuar në komandë, vjera ime ka qenë 9 muaj e 7 zanë. Ka qenë me ish bashkëshortin tim, dhe kur ka dalë, do më thamë pse po e merrni, ti pyesi pse po e merrni, e kanë godit me qytën e pushkës, sa kjo mendoj se edhe mund të dështon të fëmin. Kështu që bashkëshorti im nuk e njofti fare tjatin. Kjo është fata, kjo im shoj që e ka rujt me fanatizëm, si relikt tjatit, duke pa shpatën, a i mendon të gjithmonë që do kujtet e tjatin, që se njohti as njëherë. Hafiz Ibrahim Dalliu ishte teolog, përkthyes, poet, publicist, mësues dhe aktivist i njohur, një nga mësuesit e parë të Normales Elbasanit dhe ideatori kontribuesi për hapjen e shkollës së parë shqipe femërore. Laike në Tiranë, më 1908. Publicist në disa gazeta ku shkruante me pseudonime të ndryshme. Patriotizma e shoqëroi në çdo hap të jetës së tij dhe po, prej patriotizmës do të vuante sërish një burg të rënd në fund të jetës. Prej këtyre komunistëve të cilët e burgosën dhe e torturuan në moshën 70 vjeçare. Hafizin e burgosën e mbajtën pa i bërë gjyq. E kanë mbajtur te shtëpia e gjetheve dhe e kanë torturuar në mënyrën më të njerëzore, duke i thyer dhëmbët, duke i hequr dhëmbët e floririt dhe duke e vendosur në beton edhe mbuluar me zinxhir. Ka ndonjitur një kohë shumë të gjatë, ku pastaj doli gjoja i pafajshë, por ai ishte i drobitur, doli i sëmur nga mushkërit dhe vdiq në vitin 1952. Emin Bakalli ka lindur në 11/7/1912, në një familje autoktone dhe intelektuale tiranëse, pasi kreu shkollën e mesme në shkollën Harry Fultz. Punoi në Ministrinë e Punëve Botnore. Në vitin 1943, diplomohet në Gjermani me titullin Ingjinier Hidroelektromekanik. Si një intelektuale specialist i formuar dhe njohës i mirë i gjuhëve gjermane, angleze, frënge dhe italiane, pas kthimit të tij në atë deri në vitin 1946, punoi me Ministrinë e Punëve Botnore. Ai u burgos nga regjimi komunist me akuzën antari grupit tekniko-intelektual të shkollës teknike Harry Fultz dhe kaloi 14 vjet në burgjet e diktaturës. I mat ka marrë shkollën e plotësimit, ka qenë një përcaktim për një shkollë të veçantë, shkolla e plotësimit. Ka vazhduar regjistruar dhe ka vazhduar shkollën amerikane, teknike amerikane. Atëherë nuk e kishte Harry Fultz, po drejtori ishte Harry Fultz. Unë kam qenë 10 muajsh, fëmijë fare, kur babën e arrestojnë. Vinë arrestojnë në shtëpi, edhe fillimisht dënohet me vdekje. Masnej e ulin dënimin, në qofë se mund të quhet kështu, me 101, me burgim të përjetshëm, si quhet sot. Edhe ja zbresin masnej, një bën 20 vjetë. Me një herë sa e dënojnë, e qënë përkohësisht në Maliqë, në thajnë e kënetës Maliqët. O shkoa kur
mas 3-4 muajsh mas i ishte atje, i pushkatoj një nga shokët e vetë, Mirush Përmetin. Historinat e hetusisë të burgut, mu mi kanë thonë vetëm shokët e babës, kur vishin këto, të që në qka hek e mini, vëdëm të ka qeni fuqishëm, që ka përbalu ato tortura, që ka bo një nga hetusit më të poshtër që ka pas hetusia shqiptare. Pas ka në ndoni. Ka qeni të mërshëm. Ishë specialistë, do më thëmë, për elektrikun, e qënë për me u theqë punimet elektrike kur përbëshin palatët agimi. Aty e dënën për dytën herë, babën. Pse? Një grupë gërmën nga të burgazin, gërmën, po është ati se venin kur ishën burgazin, ishë mrena televe me gjemë dhe afer punimeve të palatët agimi, gërmën në fshetësi këshu edhe bëni një tunel poshtë lanës, për me dalë më tanë dhe për më aratis. Baba nuk ishte pjesë e këtynë me që punojshë në shumë, po ishte pjesë atyme që u morë me ndryqimin e tunelit. Aty një person ishte nga këto të cilët ishin pjestarët atyme që hapshin, kuj kishë spionu për tunelin. Dhe me njëherë mas sajt, baba e dënun edhe 25 vjetë tjera. Dhe mas ne kanë shumë burel. Kur kom qenë 6 vjeç, në kanë hekë prejat parë nga shpia. Me thonë dhe në atë kohë nuk dishim se kam e shku. Me mamën kemi shku në Peshkopi, nga Peshkopia me kuaj, kemi kalu Drinin, s'kishte uhër atë herë shumë, edhe kemi shku edhe atje kom bën një vit, klasë e pare kom bën në fshatë. Mas një viti u këthëm në Tiranë, sigurisht kishim shpi, nuk kishim shki, edhe kemi netë, ke lagja dibranve, kemi njëtë në bodrumin një shpije atje, ku aty hynë të ujti, kështu, edhe dy klasë, unë i kom bëke Shkolla Kongresi Lushnjës. Në koqi, marrëj klasën e tretë, ose pa marru klasë e tretë, ajo që ishte, që kështë zonë shpinë, ajo hiku nga shpija. Edhe ne herë, me herë me mamën, mama, më kam mu, edhe u futëm në shpi. Shpira, e kështë trajtu keqë atyre atyre. Kemi netë 6 muaj aty. Unë kanama dhe ka qenë dark Bajrami. Bjen dera në orën 8 e gjysën të darkës. Po derë shumë drame, bam, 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 bam. Unë ngrejët mama, shumë, dhe delë aty. Unë në shef një grupë shtarës, një makinë zisë më për para derës, edhe një oficer. Me urdhëm, thotë do të largoheni, jeni të internu në një vend tjetër. Fati ishte bashkuar gjithë familjen në Burrel. Ata jashtë edhe babai e Emini në burg. Agimi i ka të pashlyera kujtimet fëminore, kur e shita baban për mes hekurave në burgun e Burrelit. Pa mundur të përqafoj asë njerë të vetëm. Unë e kom parasysh si sot burgën e Burrelit. Bile, edhe ne shkëshim atje, hyshim ke, pritëshim pak për jashtë me nonën, me mamën që kishte ato për ushqimet apo veshjet që mund të shote. Mase, dilë të roja, thonë të hajde, shkëshim ke një oficer atje, i hapte në shifte që kishte ato ke ushqimet që kishte pro mama. Mase, në qeshim në një vend, kurse kemi taku me vendorën, se ishte një distancë, baba ishte atje mrena, nda me hekra të trash, të farkëtume, edhe ne ishim jashtë shumë prapë me këto me hekra, kurse në mes shëtit të një ushtarë. Dhe më thënë, unë babën për aqë vjetë, dirë se imbo 16 vjeç, unë se kom taku në Herenburg, se kom do në dorë, 16, 61 ishin, babën e lirën. Ndërkohë që unë kisha fillu vitë e partë të përinë një gomit. Kjo këtu është një kuti që imam më thonte që këtë e ka bonë Burrel. Imagino një burgosën që përveç gurit, sa tje s'leshin me bo qekiqe, këshqia, asë lëma, a i këtë e ka bo vetëm me gurë. Ka gjithë gurë, ka gdhe një gurë, me ka bo me maj, edhe ka bo këtë kuti dhe nuk arin të kapish nështa, po kjo këtu shkrunë. Kujtim nënës Hasije,
nga Emini. Pas daljes nga burgu, Emin Bakalli e kaloi pjesën tjetër të jetës në kushtet më të vështira. Gjen punë si elektricist në administratën e shkollave dhe siç tregon agimi, me një biçikletë dhe një çantë me vegla shkonte në çdo shkollë të Tiranës. Kudo ku kishte defekt elektrik apo hidraulik, edhe pse fliste 6 gjuhë të huaja, regjimi ja kishte kofizuar mundësitë e punës e të jetës. Ishte satirist, kritik hulumtues, gazetar në disa prej gazetave shqiptare të viteve 30. Më pas, në zërin e Amerikës në Jeruzalem dhe gazetar në Radio Bari, diplomuar në Universitetin Amerikan në Beirut për gazetari. Ai u rikthye në atë bashkë me miqtë e tij me shpresën për të kontribuar për vendin e tij, por regjimi komunist burgosi dhe ekzekutoi pa i bërë gjyq. Në shkurt të vitit 1948, ende sot, ai është pavarr, pasi familja nuk i gjeti kur e shtrat e ti. Xhaxha Ibrahimi ndimonte, me që ishte rrogtar i parë, ndimonte për shkollimin e të vegjelve. Gjithashtu dhe të hallës, ishte familje emancipuar për kohën, halla bëri shkollën e amerikane për ekonomisht të pijake që ishte në kohë. Ibrahimi në fund të 44-s me Abbas Kupin aratiset nga Shqipëria, pa hy akoma qeveria komuniste, dhe vendoset në Itali. Pastaj mbas Italisë, në 54-ën ka shkuar në Amerikë dhe gjithë jetën aty vdiq në New York. Në kohën që ishte në Itali, është taku me Gjemalin 45-ën aty, dhe i ka thënë që mos u kthen në Shqipëri, sepse atje është situatë shumë e turbullt dhe komunistat nuk i duan të shkolluarit. Do gjesh Belan, unë s'kam bo asgjë pse mos kthehem, plus mallit madh se kishi kthyer nga 1937. Kur fliste në Radio Bari, se ishte speaker dhe fliste, thonte dy herë natën e mirë. Edhe një herë e kishte për radio dëgjusit, herën e dytë e kishte natën e mirë për t'i thënë nonës vet, i cili po e dite malli prej shumë vjetër. U kthye dhe si sebebi arrestimit ishte strehimi i Lefnosit. Gjemali ishte në burgun, në një burg, në një shtëpi tek Selvia, që ka qenë pastaj më vonë ambulancë, dhe aty ishte si, aty i çonte babai ushqimet dhe e takonin. Atëherë akuzuan si spion anglo-amerikan me që kishë mbaruar shkollën e Fulcit, dhe me grupin e ish nxënësit e të Fulcit e pushkatuan, pa gjyq. Babai tim shkon në burg për ta parë dhe gardiani ja hodhi ato altasat që i çon ushqimet, edhe thotë shko se e kanë bregun e lumit. Në bregun e lumit atë natë dhe disa net me radhë, babai me gjithë hallën, motrën e Gjemalit, u halla e cila u vesh me burg, me çarçaf, mbuluar nga frika, kërkonin çdo natë në bregun e lumit për të gjetë varrin që ta mershin msheur azi ta varosnin. Nuk u gjet, sot e kësaj dite nuk është gjetur, gjyshja e përjetoi në mënyrë më të tmerrshme të mundshme. Dhe nuk e mori më veten deri sa vdiq në 57. Tre vjetet e fundit ka qenë e paralizuar dhe e humbur, ndërsa pjesën tjetër qante natë e ditës. Ishte nuk e mori kur veten mas humbjes djalë. Mendoj që babai im deri në fund e ka pas pikën në zemër. Babai im nuk pranonte të kalonte nga rruga e Selvis.
Njëherë unë nuk e di pse ngula këmbë. Edhe më tha, shiko, tha, unë nuk kaloj dot andej, tha, se këtu ka qenë xhemoli i Burgos dhe më duk, dëgjoj zërin e tij që më thret. Hasan, Hasan, e thoshte dhe lotoj. Piqirilla Gami ishte gazetar, publicist, analist dhe kritik letrar. A i kishtë mbaruar për gazetari në një nga universitetet më me emër të Europës, në Sorbonë. Janë me qindra artikujt e ti në shtypin shqiptar të viteve 30-40. Disa nga gazetat ku a i shkruan të regullisht ishin Drita, Besa, Shqiptarja, Shekulli i Ri, Ora, Shqipnia, Njeriu, Tomori, Java, Kuvendi Kombëtar. Një tjetër punë madhore e ti është libri me tre vëllime, Studime kritike mbi njerëzit e mëdhaj, botuar më 1933, kur ai ishte vetëm 20 vjeçar. Ai vdiq në burg dhe u varros pa u lajmëruar familja, të cilët për vite me radhë e torturonin mira pyetje dhe enigma për fundin e tij. Myslim Llagami është një nga rilindësat e parë dhe ka lindur në vitin 58, 1858. Avokati i parë i Tiranës me licencë. Nismëtar i ngritës flamurit. I dënuar tre herë nga Gjon Turqit, Serbët, normalistët dhe Shqiptarët. Vdiq në vitin 16, kur la babën tim vetëm 3 vjeç, fiqëriu ishim me i vogël i fëmijëve. Që në gjimnaz e filloj botimet në për gazeta. Shkollën e ka bërë në Sorbonë të Parisit, ku kishe dhe disa shok të vetë, Shefqet Droqin edhe të tjera. Është i vetëmi gazetar që ka marru bashkë shqiptarët, ka marru Sorbonë. Ka bërë disa intervista me diplomat të lartë të Francës, ishin nacionalist i madh, e ndonte tek bashkimi i kombit, edhe kur vdiq, e fel, edhe kur e arrestuan për herë të dytë, e kanë arrestuar me artën e madhe të Shqipërisë etnike. Është lirohet Shqipëria dhe pushtohet nga komunizmi. Fillon pushtimet dhe arrestimet. Arrestohet e Fiqëriu me agitacion, propagandë, skista atëre, po që ka shërbyrë kësajt e kësajt klike, ka dash me qenë Shqipëria e madhe, e tjera të. Dhe dënohet me 20 vjetë në gjyqin e parë special. Është një kujtim shumë i dhimshëm. Normalisht duhet t'i qonte ushqimin familja në burg. Në vitet e fillimit, akoma në Tiranë që akoma si shë bërë gjyqi, këtu janë dy motrat. Edhe Llagami Shara, Melia Poshi Shara, që e i qojnë ushqimet në burgën e Tiranës. Vinë në shtëpi me sekuestruar pronat, duke filluar dhe nga dollapët, nga tavolinat, nga orendit e shtëpis, cajmë shefën, me thonë drejtë. Erdhen me internu mamin. Mami ishte në të periudë 18 vjeçë. Konfiskimi ka qenë total, qa kishin në bankë. Pajnë e nonës time, ja kanë marrë. Mas 10 vjetës del nga burgu dhe për një vit do të shkonte në internim në Lushnjë. Nga i një vit ju bërë 7 vjetë. Dolin 55, lindë vllai i madh, Virili. Profesori ka pasë 4 fëmijë. Tre ishin çuna dhe vajza më mbrapa. Kjo është fotografia e kthimit nga internimi. Po ti shofësh ka një ndryshim të paparë në pamjen e tij. Me kthimin nga internimi kishte thotëse 7 gjuhë. 4 kishte izotron të plotësisht, gjermanishtën kishte si sporvitet dhe anglishtën kishte si sporvitet. Latinistën, frëngjishtën, italistën i kishte për sos. I kishte që jepte edhe mësime. Baba nuk kishte drejt punën. Kështu që më jepte mësimet private. Nuk lodhej. As në shtëpi nuk lodhej, as
duke ecur nga Kino Studio deri në kombinatën në këmbë. Ishte shumë i fortë. Nuk mjaftonte ajo, po gjithë natën shkrunte. Shkrunte, binte shumë cigare. Po kthehej në shtëpi me 10 kokra vezë, kur arrestojnë parën e dyqanit të mishit dhe i ran vezët nga dorë. Vinë përballë shtëpisë me gjithë babën të arrestuar. Ishin disa ushtarë që i deshën babën tim pa kushte, se nuk i njiftë. Ata kanë qamë shumë se neve. Edhe i kanë bërtit. Atyre, që po i bëni asaj familje, që po i bëni e ti personit. Vdek baba në burg, arsyet mund t'jen edhe më tronda që vdish, mund t'jet edhe ilmim që ne dyshojmë. Në atë periud, baba ka udhën në gjyqë universitetin e Tiranës, kishe bërë një botim dhe a kishe dhënë atyre për redaktim universitetit dhe për miratim që bëhet botimi. Universiteti, duke qenë se mori vesh që fiqëriu është në burg, e botoi si, me ato rësine të universitetit. E odhin universitetin gjyq, vje nga spaqin spital për seancën e parë gjyqësore. Fiqëriu kishte ardhur nga burgu i spaqit në Tiranë për këtë gjyq. Por befas shtruar në spital dhe në mister të plot, do të mbyllte sytë për jetë. Seancën e gjyqësore, duke që në spital, nuk arriti të paraqitet në gjyq, se vdiq në kushte në si që thanë nga pankreasi, po ne si familje mendojmë që është elmuar ose diçka tjetër i ka ndodhë. Dhe si familje, kur vdes, nuk në lemruan, mas në dy muaj është erdi një polici shkret, a i shumë i madhëngjyrë ishën mosh, sodi vetëm një unaz që kishë. Ne nuk e dishim ku ishë, asë varin se dishim ku ishtë. Kur unë filloj punë në komunalet të Tiranës, do bëhesha fotograf, në varezat e Tofinës. Aty takoj shefin e varezave, Tonin Gurekuqin, Qunin e Kal Gurekuqit. Edhe i, për momentin, më thotë mu, po varin e babes e ti, jo e thërë. Të ikën punëtorë, tha, dhe shkojmë e shofim bashkë, ta tregojmë. Ajo që ishte një parcel e të burgosurë e pash varin, kishte vetëm një mbishkrim me emrin Fiqëri dhe Gami, lindjen dhe vdekjen dhe kaq. Kishte vdekur në 10 orë, në 17 orë, 65 vjeç. Fisi Çoku është vendosur në Tiranë prej 4 shekujsh. Brez pas brezi ata shënuan në historinë e tyre shumë akte patriotizmi e trimërie, që nga periudha Osmane. Pozitat e tyre në shoqërinë e Tiranës erdhën duke u konsoliduar nga dekada në dekadë. Disa prej burrave të Fisit Çoku angazhuan edhe në luftë kundër pushtuesve nazifashist, por pavarësisht ndihmës që dhanë në luftë, regjimi komunist do të shkaktonte tragjedi në fisin e tyre, edhe një persekutim të pandërprerë deri kur diktatura ra. Naim Çoku do të na tregojë historinë e persekutimit në fisin e tij, duke e nisur nga shpronësimet dhe grabitja e pronave deri tek historia tragjike e dy vëllezërve, Mustafa dhe Seid Çoku. Fisi jon ka mbi 400 vjet që është vendosur në Tiranë dhe afërsisht në ato toka të vende ku jemi edhe sot. Kemi luftuar kundër trupët, me format të ndryshme, edhe nuk kemi ndërruar pushtimin tërk, edhe gjatë gjithë kohës Tiranësit kanë qenë zemër hapur, si të të gjithë Shqiprinë, ashtu dhe në Tiranë, u bë shkënsimi i pronarëve, dyqanëve dhe tokave, shtëpijeve, ku kishte mundësi. Babajnë ti me hoqe nga dyqanë, i morën dyqanë, dhe quen në punëtorinë fshirake, ku me zi merte një sasi pagese sa për mos e ngordhur për bukë. Plus,
djalin e Shabanit, sa ti do, kishe prona me hip, i e morën të gjithë të tokët, mjetët e punës, dhe e titruat të jetën e kooperative. A i nga dhime e madhe, me që kishe shumë prona, dhe e pasëri, bravo vetën, Ibrahim i gjithashtu, që ishte angazhuar me luftën asve qërtare, me funksionet të ndryshme në qëtët partizane, e me internime në Italije, Burgosër nga italianët, si viktim të tërsh e propagandës e gëbënushët dhe shumë komunistëve të tjerë, kokëve të komunistëve, përfëndoj dhe i vdekur në vitin 75, 66, në moshën 35, i vdekur në mënyrë misterioze. Me pare përsekutim ndodhi me Mustafa Çoku, i cili ishte djali i Recepit. Ai luftoi me forcat partizane dhe me forcat e sigurimit deri në vitin 48. Pasaj kërkoi të largohesh nga forcat e sigurimit. Mirë po, një ditë ato e thritë përsëri dhe detyruan dhe nuk u morën përse nga punoi për 2 vjet deri në vitin 50. Në vitin 50 ata e hëllësuan në shtëpi me një makinë transportit të sigurimit dhe e hodhën e prunë në shtëpi gjysmë të degur. Të nesër në Erdiq, kur e pan, ai ishte rrahur në shkerëzore nga forcat të sigurimit, dhe se kishte dhënë jetë. Pas vdekjes Mustafait, Saidi, vllai i tij, më pasën, që kishte që punonte si në normalet shtetërore, si shofer, pse u një krizë nervore dhe si duket ai ju betua që të merë të gjakon e vlajderët, të merë të hakë për vlajë. Dhe, në basë shumë vitesh, bashkë një shokën e ti, me një kamion të mbushë më armatim, o nisën për të kaluar gofirin. Aty ranë për pjekje me forcat të gofirit, dhe shokë ti u vrallë, kërse se i din, u plakos të ka s'kishët se t'ja bëndë dhe forcat e sigurimit e kapën, rojët e bofirit e kapën dhe e quen në organet përkasër. Ata e dënuan me pushatim, e quen në gjyqë dhe e dënuan me pushatim, me të dirije. Dhe Havaja, nëna e Saidit, nëna e tre dëshmarë, dy dëshmarë dhe e Saidit të Burgosër, i bërë një letër me meqërët, kërvinisit tash, patashëm. Që t'ja falë të letën, se i ditë, a i ju përgjithë, me jo, në si mënërë, do të kërgjë dënimin e gjyqët. Atere, avaj e këthyre, i tha, ke pyrë gjakon bërë kriminell, tha, ke pyrë gjakon e dy fëmijëve të mjetë, kërkon dhe të tretit, kërkon dhe gjakon pje të ngopësh. Kjo bërë i përshypje si duket në pjesën e shtetërore të shtetit. Edhe ja këthyën dënimin nga ushatim në 25 vjetë. Fizi Begeja që në vitet, rreth viteve 1700, është ka ardhë nga Kruja, ka ardhë në Tiranë. Fillimisht, i pari i Fizit Begeja, pati dy djem, nga të cilët, duke u martu se cilin në vete, kryon dy deg. Morat Begeja, Ibrahim Begeja, Hamid Begeja,
gjithë këto kanë qenë krahu, si më thonë, që janë marrë kryesisht me tregti. Nësa krahu jonë, krahu Ali Begeja, me gjithë djentë e ti, Jusufin, Selmanin, Halimin, Enverin, Skënderin, ky krah ka qenë, është marrë kryesisht, qofë me politikë, po edhe me avokati. Tu për para kemi shtëpinë që është rreth 300 vjetë, për para, këtu kanë ardhë të parët e familjes tonë, pastaj më vonë ata ndërtuan shtëpinë kryesore, shtëpinë e Xhakut, shtëpinë e madhe, që quhet, rreth 220-230 vjetë. Pra, në këto borë kemi të zhvilluar tamam si pas mënyrës, si pas perceptimit e gjithë zhvillimi urban i Tiranës. Por, brënda vetë vete ka edhe një histori sa do më thonë se, po ashtë të trisht. Në familjet Begeja, regjimi komunist tregoj gjitha shpërsin, egërsin dhe dhunën që e karakterizonte. Tre burra i pushkatoj, të tjeri burgosi dhe i torturoj, madje aty, në shtëpinë e tyre, që dikur quhej shtëpia e luleve, dhe që komunistët e kthyen në vend torturash. Pikërisht aty u torturua një prej vajzave të familjes Begeja, e cila aso kohë ishte vetëm 15 vjeç. Në familjen Begeja janë dy pushkatime. Tre janë. Është Aliu, vrasin, Begeja, është Jumer Begeja, është edhe më vonë të edhe të esën Arben Begeja, pra të ri që unë atë rio, po flasin, 27 vjeqë, 30 vjeqë, është të merë në gjimi. Pastaj kemi burgime, me burgje, kemi internime, familjes tonë i morën pronat, i morën pasurin, i morën gjithçka. Dy gjëra nuk arritën t'i merrin familjes tonë. Dinjitetin dhe karakterin. Për atë çka ne kemi të trashëguar nga të parët tanë. Dhe ne kemi për detyrë për të trashëguar brezave që vinë. Ali Begeja ishte avokat, i zgjedhur si kryetari i Bashkisë së Tiranës që prej vitit 1922 deri në vitin 1923 dhe deputeti Durrësit në vitin 1937. Në vitin 1924 Ali Begeja zgjidhet si antar i Asamblesë Kushtetuese së Bashku me Ahmet Zogun, Seid Toptanin, Zia Toptanin, Osman Myderizin, Rauf Ficon e tjerë, që përfaqësonin qarkun e Tiranës. Në vitin 1927 ishte kryetari i dhomës së tregtisë në Tiranë. Pas luftës Ali Begeja vazhdoi profesionin e tij si avokat deri në vitin 1947, kur u arrestua me grupin e deputetëve nga regjimi komunist. Në qelitë tuesisë së Tiranës u nënshtrua torturave çnjerëzore derisa vdiq. Në 47-ën ky kishte shumë shoqni edhe shumë miqësi me Shefqet Bejën. Ja, si avokat që ishte dhe Shefqet Beja ishte avokat. E akuzojnë se po bashkëpunon me Shefqet Bejën për të rëdzu pushtetin, e fuzin e birutët e sigurimit, e torturojnë dhe përfundimisht versioni zyrtar që u tha atëhere nga sigurimi shtetit, ishte që ky u hodhë nga pengjeria edhe vrau vetën. Nga kati dytë, ra poshtë edhe vdiqë. Kur ka shku gjysha ime dhe nana ime për të identifiku kufomën, sepse do ishin identifikim në kufomës, ato e tregojshin, ne kanë tregu vetë gjyshe dhe nana, e kemi pa të nxim nga maja e kokës e deri në fund të këmbëve të nxim trupi nga goditjet. Nuk ishte mos e ra nga një katë dhe unëzim i tjilë. Torturat që i këshin bë, a i vdish, mendimi është që i vdish nga torturat. Thank you.
Murati ishte ndër tregtarët më të spikatur të Tiranës, edhe motori i tregtisë në familjen Begeja. Ai kishte qenë për 3 mandate rresht antar i Këshillit Bashkiak të Tiranës në vitet 1925 deri më 1930, deputeti i Asambles Kushtetuese në vitin 1939 dhe në Asamblen Kombëtare më 1943. Pas vendosjes së regjimit komunist, u dënua me 10 vite burg si sabotatori i ekonomisë popullore, vetëm se nuk pranoi të paguajë tatimin e jashtëzakonshëm. Pas 5 viteve burg, lirohet për pak kohë dhe në vitin 1951 merret sërish në degën e brendshme dhe torturohet në mënyrë çnjërzore. Hamidi kishte kryer studimet në Montpellier si inxhinier komercial dhe ishte kthyer në Aden në vitin 1932, duke e nisur punë në Bankën Tregtare të Napolit. Për disa vite ishte antar i dhomës së tregtisë në Tiranë dhe për Hamidin, pavarësisht shkollimit dhe aftësive si tregtar, regjimi komunist kishte rezervuar tortura dhe vite të vështira në burgjet komuniste. I futën në burgje, i dërmuën në burgje, i rrafën, i torturuën në burgje, vetëm që ti merreshin pastaj më tej të nxishin edhe çfarë flori i kishin. Të nxishin florit, u detyruan dhe përfunduan me të vërtetë keq. Ymeri ishte djali i dytë i Xhemal Peges, ashtu si Jati edhe ai merri me tregti. Në vitet e luftës ishte aktivizuar me forcat e Frontit Nacional Çlirimtar. Por në vitin 1947 e pushkatojnë pas akuzës se bashkëpunonte me kushërinë të arratisur për të rrëzuar regjimin komunist. Ishte vetëm 26 vjeç kur ekzekutua. Mas lufte e dënuan sepse ka pas marrëdhënie me drejt për të rrëzuar pushtetin dhe ka qenë e ka pas gjaxhallarët e tij të arratis, e dënon dhe e pushkatuan. Me vendim gjyqi u pushkatuan. Don ishte një gjë e jashtëzakonshme të pushatoheshe një partizan sa ishte këtu nga Mali e pushatuan për hiç gjë. Kjo u qute shpia me lule, në fakt. Por ta shohim sot s'ka as gjë lidhje me emrin, ose ashtu si që ka qenë. Për shkakun sepse kjo shpia është përdhos mas 45-ës nga sistemi komunist. Është përdhos në mënyrën më barbare, sepse u kthyen në shpinë e torturave. Unë t'ja vetëm një rast me halën time ka qenë e vogël, 15 vjeqe, që e morën dhe torturun, dhe pasaj e lirun, dhe ajo veç e shkote nga porta tjetër, të dilin nga porta tjetër, e borë shpiz vetë, pra këtu. Ajo hëtume, ka që hëtume ishe, se të shkoj u drejt me dreses, dhe atje kanë qëtë. Pra, persekutimi ka qenë i jashtë zakonshëm në këtë derë. Ibrahim Begeja, simatari që solli shkëlqimin europian në Tiranë. Ibrahimi ishte djali i madh i Xhemal Beges, ishte diplomuar në Paris për ekonomi tregtare dhe pas studimeve ai kthehet në Shqipëri, edhe merret me tregti. Hap dyqanin O Louvre, që ndodhet në rrugën Mbretënore. Dyqani i tij i ngjante më shumë një sallon i modës të stilit francez. Ishte më modern në Tiranë. Edhe klientela ti ishte gjithë një elita e vendit. Vet Ibrahimi ishte një nga të rinjt më elegant të Tiranës. Pas vendosjes së regjimit komunist, ati do t'i rëmbeje gjithë pasuria, por ai nuk do t'i përulej kurrë diktaturës. Tu zanafila e familjes Begeja. Kjo ka një histori pak të dhimbshme, për arsye sepse vet një nga personalitetet e biznesit e tregtisë, por edhe politikës, i angazhum edhe në politikë Ibrahim Begeja. Ka jetu dhe ka ndru jetë në këtë veni. Pra,
po e përmend Ibrahimin si figur, që mbaroi për ekonominë në Francë, dhe kur u kthye në Shqipëri, ai hapi një dyqan, o Louvre, quheshte, tek Louvre, i cili ishte një dyqan shumë, shumë simpatik. Mund të them, mund të ishte dyqani më elegant në Tiranë. Në një prej numrave të gazetës Arbëria, nëntor 1936, një artikull kushtuar sipërmarrjes se Ibrahim Beges, dyqanit O Louvre, shkruhet Ibrahim Begeja është padyshim një njeri me dinamizëm edhe guxim. U ka shpallur luftë traditave të mykura, është paralajmëronjësi i një mentaliteti të ri në klasën tregtare me të ardhmen të Shqipërisë. Begeja ka harxhuar plot 180 napoleona për këtë luks. Por kur hyni brenda, nuk jeni më në Tiranë. Jeni në Paris, në Berlin, në Londër, jeni në ëndër, jeni në kohën e nesërme. Atyre që thonë se brenda 2 vjetëve Shqipëria nuk mund të bëhet Zvicër, u tregoi Ibrahim Begen, mjafton që të kesh frymën moderniste, idealizëm dhe guximin e tij. Edhe pak të holla. U munduan të krijojnë këto tregtarë Tiranës, që ishin në fund fund të Fizit Begeja, të gjitha këto u sfumuan më një herë mbas 44-s, kur hyri regjimi komunist në Shqipëri, Enver Hoxha, që gjoja e parë që bënë Enver Hoxha ishte sekuestrimi gjithë mallit që kishin këto tregtarë Tiranës. Dhe vetëm krahut Begeja, që merresh me tregti, i vun një tatim të jashtëzakonshëm prej 7.200.000 franga ari. Ibrahimi mbeti pa punë, pa asgjë fare, vetëm jetonte këtu me që mbajshim gjithë ne Begje tjerë këtu. Un tregoj një rast edhe një rast shumë interesant për atë. Tregoj një diçka shumë interesante për atë njerëz që ai një herë nuk votonte. Shkonte si vëda dhe nuk e gjeshin për Tiranë. Votimet do të mbylleshin, votimet atë ditë do të ndryshin në orën 8 do të votoheshin gjithë, kupton që të realizohesh ajo objektivi 99% 100% votu Finlandia te lagja ajo për Ibrahimin. Edhe gjithë këto lagje kështu kërkon Iran vërdall, ai shkolte do na shkoi jashtë Tiranës dhe ka ardhur në darkë në orën 6:30 diçka 6:30 darkës ku erdhën gjithë ku e pra ime sos realizu kjo pjesë nuk është pse ashtu e u po çka keni mama modest madhe natyrën e vet çka keni u tha pse mos zgjidheni don madhe me nefergizmin e vet edhe e morën me zor me shku me votu ato gjëra. Do ka qenë njëri shumë me karakter dhe shumë koklar, se uli kokën asnjëherë. Familja Tufina është një nga më të vjetrat dhe më të njohurat familje tiranëse. E vendosur në këtë qytet prej shumë brezësh. Saatçiu që montoi saatin e Tiranës është Ismail Tufina, që gjithashtu i njihet edhe ndërtimi i mekanizmit të saatit të Peqinit. Dhe disa qyteteve të Shqipërisë së mesme. Ai veproi në një periudhë kur Big Ben i Londrës nuk ishte ndërtuar ende. Kjo familje tregtare arriti fal aftësive të bëjë mjaft të pasur, edhe të njihej aq shumë në zënatin e saj sa që bëri partneritete me firma të mëdha si Omega, Longines, Eberhard. Po ashtu në Zvicër do të prodhoheshin ora muri me markën Vllazën Tufina. Në dyqanet e familjes Tufina vinin shumë djem nga e gjithë Shqipëria, edhe merrnin zanat. Ishte si një shkollë profesionale dhe shumë nga këta djemë jetim, nga Kosova apo Dibra, familja Tufina i strehonte edhe i ndihmonte. Gjyshi i me vllajin, mbasi edhe me tjatin, kishin hapur profesionin e sahaçive në dyqanet e veta, kanë qenë disa dyqane të familjes Tufina në pazarin e vjetër, që shiteshin ora të formateve të ndryshme, bijuteri nga më të ndryshmet, për gra, për vajza, për fëmi, për burra, ora zvicerane të gjithë markave të asaj kohë të prodhimeve të kohës. Ato kishin lidhje të forta shumë me tregtarët italianë, me fabrikat e prodhimit të orave dhe bijuterive. Po, kryesoren e kishin për orat me Zvicrën. Gjithë markat e mdhaja me emër që ishin atere, çdo gjë u shiste të dyqanet e plegjve Vllazën Tufina. Bari Tufina
mbaroi shkollimet plotore në qytet dhe ndoqi traditën e familjes duke u bërë një nga saçind më të mirë që ka patur ndonjëherë Shqipëria. Ai njihet si i pari që prodhoi një orë made in Albania dhe e pagzoi me emrin Sahat Mezile Tirana. Pasioni i tij ishte gjithashtu fotografia. Ai kishte dhomë të errët në shtëpi dhe shumë aparate fotografike. Por si shumë familje të tjera tiranase, edhe familja Tufina do të binte prej terrorit komunist. Përveç babait, xhaxhait edhe vet Bahri Tufina do torturohej në mënyrë çnjërzore. Po ashtu edhe djali i xhaxhait, Fiqiriu, ishte vrarë nga komunistët. Të moshuarit në familje kujtonin gjithmonë grabitjen e pasurisë së tyre. Me dhjetra kamion mbushur me mall si sahate xhepi, sahate dore, sahate muri, bijuteri, florin, napoleona apo vegla pune. Kur hyri regjimi, u zhdukën gjithë dyqanet, u marrën gjithë malli, qa ishin, si me thënë, të gjithë dyqanet u zhveshën magazinat dhe një pasurie e jashtëzakonshme është marrë nga regjimi Enverogjës. Pastaj, Burgosën gjyshin tim me vllajin, baba im ishte i ri fare, çift i ri, sa ishin martu me nënën time, të rinj. Edhe arrestojnë dhe babën. Kjo u bë parasysh se të dy pleqt nuk tregonin nënëmi na plona. A, gjyshi im nuk i ka tregu. As i vllaj. Baba im është të turut në sy të tjatit edhe të gjajës. Unë kisha vendosë të është e baba, nuk do t'i nxirë jakur. Dhe i ka nxirë gjaja babës, për të shpëtu t'i matë. Se gjyshi im, thoshte, unë nuk i tregoj. Se po t'i tregoj, a i shimbir. Dhe i hik pasuria dhe i jotja dhe i fëmijëve tuj. Dhe shkëngrit gjaja babës, në bas tortura shtjas zakonshme të babës, i ka tregu se dhe gjatë kohës që shkojshin, që i meshin për te Biruca, kanë mbërtit tregtarë të ndryshëm të Tiranës, të rrethëve të Shqipërisë. Tregojni se po e mbysin çunin. Tregojni se janë mbytën. Po çfarë kishte bërë gjyshi im Bahri Tufina? As ishte marrë me politikë, e rrëmbyen gjyshin, bashkë me baban e tij, bashkë me xhaxhan. E torturuan për ditë, e për natë, derisa i vonën gjithçka ai kishte, bashkë me gjyshin dhe xhaxhain. Ndërkohë që gjyshja ime ishte lehon, pra sa po kishte lindur maman time. Mustafa Qosja ka lindur në vitin 1922 në një familje patriotike tiranase. I shkolluar në Bologna për ekonomi, biznes e menaxhim. Ai ishte kthyer në ADE pas diplomimit, sikurse edhe shumë të rinj Tiranës. Pastaj kohë të diplomuar në Perëndim. Në vitin 1947, ndërsa në familjen Qosja bëheshin përgatitjet për dasmën e tij, dy javë para martese Mustafaj në pushkatoi. Shipe Katroshi tregon historinë e tij të dhimbshme ashtu siç gjyshja edhe nëna e saj ja kanë treguar në familje. Sa i kishe mbaru ekonomi, biznes, menaxhim, Mustafa Qosja, daja e mamit tim. Atëherë fejohet me të shoqin të fejuarën e vet dhe këtë e marrin ushtar. Në 46-ën, ky ishte 47, ky ishte ushtar. Dhe një shpifje sikur ky kishte shkruar poshtë pushteti popullor. Poshtë enveri në atë kohë të të mërshme në 27-ën. Dhe i pushkatohet dy javë para martesës, që një traumë shumë e madhe. 25 vjeç, një djalë i ri, intelektual, që u pushkatu për një shpifje. Me Daj Mustafaj nuk u dorëzu trupi. Po kishte Tiranës katunar shumë të mrekullueshëm, që u njifte familja Qosja. Ishte një familje intelektualime, dhe si mbas të dhënave, mbas dajën e mamit tim e kanë pushkatu në malësinë e Tiranës. Dhe një nga ato fshatarët katunarët e dinte se kush ishte. Dhe mbasi e kanë pushkatu dhe e kanë mbulu me dhe, ka shku ka vu një hekur. Dhe kthehet, kjo është shumë rënqese, kthehet në Tiranë dhe shkon ke gjyshi mamit tim, Selman thot, unë e di thot ku është varros djali jot. Dhe më vonë, shumë më vonë, nxirret dhe ai prehet me tjatin e vet në Vorrezat e Sharrës. Në familjen Vorpsi, ku ishte martuar gjyshja e Shipës, veç faktit të vëllait të saj të pushkatuar do të rëndonte një ngjarje tjetër dhe më rëndë.
viti 1951 shënon për ta një tragedi dhe nisjen e një kalvari të gjatë vuajtjesh. U lind në Tiranë, trashëgoi zanatin argjendarit të babait të tij dhe me kalimin e viteve ndërtoi një fermë me 112 hektar tokë dhe pajisje industriale, të cilat i konfiskuan në vitin 1948. Në vitin 1951 ja arrestojnë dhe që atëherë familja nuk e pa më kurrë. Fëmijët e tij u rritën pa baba. Edhe brenga më e madhe që i shoqëron sot nipër e mbesa, është jo aq fundi i tij tragjik, por më shumë fakti se s'ka një varr ku ta kujtoj. Gjyshe im rrithe nga një familje e mesëm, familje e mesme që punonin, i aty vet ishte një argjentar, dhe si shtragon mami, gjyshi vet pruri një italian që të mësonte djemët e tij për të punu argjentarin. Në vitin 1926, ai blen një çiflik që është fshati u quante Brug në atë kohë, tash i quhet Bërzulla. Dhe në atë çiflik, gjyshi i mamit vendosi që të çonte gjyshin tim, Mithatin. Ishte djali më i madh, ishte djali më punëtor i asaj familje. Dhe këtu është një çiflik gjyshi ku punonte vetë me traktor. Dhe ai në atë kohë blen 4 traktor, 2 makina korse, 1 makinë shirëse, deri makinë, thonte mami, për të lidhë barin. Dhe gjyshi i mamit, Hajrullaj, administronte gjithë pasurinë atë. Dhe me 12 mars të 46 lindaja. Dhe gjyshja ime ka lindur 9 vajza dhe 10 ishte daja. Që si fillim u mor gjyshi i mamit tim, Hajrulla Vërpsi, nxirr Floririn. U mbajt në hetosi, u torturoi jashmase dhe u pa që nuk po nxirrtes. E liruan atë dhe morën gjyshin tim Mithatin. E rrahën, se kështu na kanë thënë, si tregon dhe mami im, se mami ka qenë 15-16 vjeçë në atë kohë dhe thonte nuk mund të imagjinojnë se çfarë torturash më kanë bërë. Dhe vez të zime më kanë fut në sjetula. Torturat i kishte, do më thënë, ato kër e kam pa tijatin, në atë gjendje, kanë ngel. Dhe mamin im të rëgonte, ne në shpinë tonë, thote, policia në vinte orar par orar, një të natës, dy të natës, hapshin robat, nëzirë një florit, vetëm kjo ishe më mua bitë, nëzirë një florit. Mas një farkohet, del të ashtë, kjo është shumë enik, ashtë hedhë vetë, nga balkoni, a e hodhën? Kjo nuk dje, gjyshi im në hetosi. Pa u dënuar, pa u ashtu fare, pa u gjyku fare, vetëm më mirë të u pysë, të nxirë, të u rrifë, të u bënë, të e masakrun, dhe a i në hetosi. Dhe të regon mami që dikush në afrohet, thote. Dhe në më thotë, thote, që baba juj nuk ka vdek. Mami të shik ishte frikë, ishin ato vitet shumë të frikshme. Baba juj nuk ka vdek. Do më thënë, në shpinë e këtyne u hapë morti, dhe i ati nuk kishte as arkivol, se në jetusi fundja, edhe që i hodhën nga balkoni, do të binte kufoma, sa i sishte i dënuar. Dhe mami nuk e ndëgjon të këto që i thonë të këj personi vazhdimisht, se i kishtë dalë disa erë, këj ishte një nga ato të sigurimit shtetit në atë ko, që i thonë të baba ju nuk ka vdek. Dhe mua më ka bu përshtypje, jo që edhe daja ime ka kërkuar shumë, do më thënë, qëfar dosje ka, Mithati, qëfar dosje ka? Dhe unë e kam kërkuar vetë me antë shoqërisë time se mami im nuk pushon të mami. Ba, dhe e vërteta nuk doli asë njëherë. Dhe kur u pa dosja, dosja ti ishte e bardhë fare. Gjemal Kusi, lindi në Tiranë në një familje qytetare, krye sekretari i Ministrisë të Drejtësisë, nacionalist, përkthyes dhe studiues. Me vdekjen e parakoshme të teatit, Gjemal Kusi u rrit nga gjyshi Zuber Halluti, klerik, patriot, humanist e themeluesi të parës Strehë Vorfënore. Studimet plotore i ndoqi në Tiranë.
gjimnazin e medresen e Stambolit, dhe mëtej vjoj studimet e larta për drejtësi në Universitetin e Vienës, në Austri. Nga vitin 1920 deri në vitin 1939, Xhemal Kusi do të ushtrojë disa funksione të rëndësishme në administratën shqiptare, siç është ndihmës gjyqtar i gjykatës së paqit. Gjatë kësaj periudhe Xhemal Kusi do të shquhet për një përkushtim të devocion ndaj popullit shqiptar, por edhe shtetit të kohës. Në vitin 1939, pas pushtimit Shqipërisë nga Italia, Xhemal Kusi nuk do të pranojë të bëhet pjesë e administratës kuislinge të kohës dhe do të tërhiqet në aktivitetin e tij privat. Pas vitit 44, Xhemal Kusi do të arrestohet dhe do të burgoset për 3 vjet e gjysëm. Pas daljes nga burgu, ai do të riarrestohet përsëri dhe do të dënohet për 7 vjet e gjysëm për me akuzën për tradhit të larë ndaj atdheut. Nga burg do të dalë paralizuar në të gjitha gjymtyrat, por me ndihmë të përkushtimin e familjarëve të tij, Xhemal Kusi do të vinë gjymtyrët e sipërm, duart, dhe gjatë kësaj periudhe deri në vitin 1970, ai do të shkruajë dy libra shumë të rëndësishëm për historinë e Shqipërisë. Edhe para burgosit, Xhemal Kusi ka qenë në shërbimin e oficerëve dhe informatorëve të sigurimit të shtetit, por edhe gjatë hetuosisë, edhe gjatë burgut, ai sigurisht do të mështrohet torturave dhe terrorit psikologjik të regjimit komunist. Kryesisht, ai ka vuajtur në kampin e Bedenit dhe në burgun e Burrelit. Unë konstatoj se Xhemal Kusi ka qenë një personalitet, një intelektual me integritet të lartë, moral, edhe politik, mund të themi, sepse ai shkruan në mënyrë kritike me qëndrimin e historiografisë zyrtare të kohës. Pra, unë mendoj që guximi dhe integriteti intelektual i Xhemal Kusit, aty mund të kushtonte përsëri një burgim të tretë. Vitet 44 deri në 55 në paktën, për Tiranën ka qenë një val terrori, persekutimi dhe konfiskimi e gjithë pronave private që kishin tregtarët dhe intelektualët e Tiranës. Pothuajse gjithë këto familje, të cilat gëzonin prona dhe vila shumë të bukura, u bën pre e lakmisë dhe dëshirës për t'i zaptuar nga funksionarët e lartë të regjimit komunist shqiptar në këtë periudhë. Tiranësit autokton ishit penges për pushtetin komunist, për syrët që kishtë ishë gjithë me shkollat lakta dhe me prona dhe në banin gjallë jetën shëqërore në Shqipëri. Si zaptus, donin që të monqurit të azjesonin. Dhe ashtu u bë, të gjithë të shkolluarit e perëndimit, ose më mirë të them, edhe të shkolluarit në Shqipëri, të gjimnazit Tiranës dhe shkollës Fulcit. Shumica janë persekutu dhe janë pushkatu. Përveç një qëndrese që nuk u zbe asnjëherë, e cila reflektoi sidomos në stilin e jetës së familjes Tiranase, një formë e qartë disidence u zhvillua përgjatë gjithë regjimit në kryeqytet, sidomos në dy linje: në sport, kryesisht në futboll, dhe në humor, në estradën e Tiranës apo në revistën Hosteni. Unë jam mendimit që sporti një dhe estrada e Tiranës dy, sepse është edhe strada e Tiranës, janë dy opozitat informale në periudhën e regjimit komunist. Sigurisht në estradë satirizohej regjimi komunist dhe politikat e tij ekonomike e tjerë, ndërsa në sport ose tek skuadra e Tiranës, sigurimi i shtetit dhe regjimi mundohej, përpiqej që t'i mbante në kontroll sepse aty kishte emocione të pakontrolluara, pra e gjithë urrejtja, e gjithë inati që kishte populli për shkak të ekonomisë, regjimit, politikave represive e tjerë, shprej në ngjarjet ose lojrat sportive. Dhe peshën kryesore mbante ekipi i Tiranës, i cili gjithnjë ishte në përballë ose konkurrent me Partizanin, që konsiderohej si një skuadër që ishte krijuar dhe mbështeste vijën politike të Partisë së Punës së Shqipërisë. Prandaj, sigurimi i shtetit ka pasur një dosje ose një dosje drejtimi, themi në gjuhën e dokumentave, vetëm për skuadrën e Tiranës. Por në këtë dosje drejtimi, përveç futbolistëve dhe punonjësve të kësaj skuadre, përfshihen edhe tifozët. Pra edhe tifozët kanë qenë në fokus të ndjekjes dhe përgjimit të sigurimit të qytetit, sepse gjatë ndeshjeve sportive hidheshin parulla të cilat binin ndesh me qëndrimin zyrtar të kohës. Madje në sigurimin e shtetit ka pasur një drejtori të posaçëm që merri pikërisht me këtë lloj propagande anti-regjim.
për bukuri, shpërt klub Tirana, vesh për bukuri, në ikon zili, këta qunat e ri, në ikon zili, këta qunat e ri, o Tiran, Tirana, Tirana është e jona, o Tiran, Tirana, Tirana është kampionja. Si çdo histori dhe sport klub Tirana ka një fillim, aty në lagjet karakteristike me shtëpi qerpiqi, me baçet, me deriçka të cilat i kaloje pa që nevoja të dilje fare në rrugë. Aty tek mira puset me ujë qelibar, tek idet, monat edhe caracat, aty shkrije unë Tiranëse dhe sporti aq natyrshëm. Çunat që luanin nëpër rrugica, sillnin harre në lagjet e qeta me forcën e rinisë të tyre. Dekad pas dekade, futbolli i ekipit të Tiranës u kthye për tifozët e saj në strehën më të dashur të emocioneve. Ata nuk do ta braktisnin kurrë ekipin e zemrës. Madje, në vitet e diktaturës, kur shpesh regjimi luftonte hapur ekipin e Tiranës, ata do demonstronin shpesh akte të pastra disidence. Pse tifozët e Tiranës gjithmonë shkruajnë 25+4? Sepse ekipi i Tiranës 25 kampionate ka fituar, por 4 të tilla janë mohuar. Ai vitit 1911, 1939, 1942, por edhe ai vitit 1967, kur u shënua një ngjarje që ndezi më shumë disidencën e tifozërisë së saj. Çfarë ndodhi në kampionatin e vitit 1967? Po të fitonte këtë ndeshje kundër Partizanit. Tirana merrte kampionatin, por regjimi nuk mund të lejonte që ekipi disident të merrte kampionatin e 4 të radhës. Tirana kishte fituar më 64-ën, 65-ën dhe më 66-ën. Në finalen e vitit 1967, ndeshja midis Tiranës dhe Partizanit doli 2-1 për Tiranë. Por një zënk në dhomat e zhveshjes kishte mjaftuar për të dënuar të dyja skuadrat. Dhe kjo lëvizje i siguronte fitoren skuadrës tjetër të përkëdhelur të regjimit, Dinamos. Si në këtë rast, por edhe në shumë ngjarje të tjera plot padrejtësi ndaj ekipit të Tiranës, tifozët rebeloheshin. Por çdo thirrje e tyre Tirana ose gol pasoi me arrestime. Merreshin direkt nga shkallët e stadiumit dhe futeshin nëpër birrutha. Kështu ndodhi edhe në 1979, më të 86-ën, dhe raste të tjera të tjera plot. Nga ajo që padrejtësi që na bëshin, edhe një gjoshim ose edhe në një nga njerëzit tonë pleq, merë pasionin ti, merë të gjithë punoshin, ja bon pasionin të gjithëve, i la me gishëm gojë të gjithëve, e fillu komunisë e komunisë, edhe një gjoshim. Na blokun komplet, smeshim o kampionatë, se merë lojtar nga të jona, merë nga rrethet, vetëm Partizani, unë do të fitoj, unë do të hajë e botej, unë jam i pari e botej. Edhe ne nuk durumë se një brezion, fillohme se njëse, ku shënëzori, aty, komunist, gjithë oficerat, na shqipshin me përbuzje. Edhe, se ku shënëzori, nga 30 një këtim, mori kuq. Mori kuq, komunizmi, do më thonë, edhe vesh i ishte gjithë kuq, që kishin pune me gjithë tjetër. Edhe, mori dhejnë fjala, mytë, mori me kuq, partizonin. Po, sepse na mori gjithë litarët, qa i qoqin dhe ne, qa i fuqin bërgë, Shkëndër, Halilin, krimi më i madh, Gjinov, super kampion. Tiranësi 45 vjet bën rezistencë. E bën këtë rezistencë me anë të sportit, e bën këtë rezistencë me anë traditave dhe adeteve të tyre, e bën këtë rezistencë me anë të muzikës dhe artit të tyre. Në çdo aspekt të jetës, shumica e tiranësve bën disidencë. Nuk u pajtuan kurrë me qytet kriminal, asnjëherë, nuk ja lejonte ADN-ja e tyre tiranësve, ADN-ja Bardhe Blu, që ta pranonin atë sistem. Sepse, po të kishin pranua atë sistem, i binte të hidhnin poshtë gjakun e kampionve, të danoçave, trimave si Besim Pazari, që e vran pa gjyq dhe ja hodhën trupin ke bregu lumit, e ende me pijamet e gjumit veshur. Nuk kishin si ta pranonin atë sistem tiranësit dhe të mohonin vuajtjet e kampionit Dake Kusi, sepse i binte të mohonin vizionarin kampion Adem Karapicin. Si mund të haronim në Skëndër Halilin, Selman Stërmasin, dhe të bëshim ne me komunistat? Asnjëherë, nuk na e lejon të ADN-ja jonë Bardhe Blu, tabani jonë.
30 vjeçarin e fundit në demokracinë. Po të vojtu e kam betur tiransit. Nëse 25 vjetë pushtuesit morën shtëpijat, pasurin, u përpoqen të na ulin intelektualizmit, të na shanin, të na ulin trevën dhe tradita tona, këto 30 vitet e fundit, edhe si pasoj e komunizmit, ne u pushtuam nga njerëz tjerë, base këta njerëz edhe më të pajfajshëm, sepse ishin prej sistemeve, por gjithsesi prap këto njerëz erdhën dhe na vodhën toka tona. Tjetërsuan akoma dhe më keq bërthamën e këtij qyteti. Është e pamundur që një histori si kjo me kaq ngjarje tragjike të mos përcjellë revoltë dhe trishtim. Sepse është një histori dhune dhe terrori, e gatuar në një epokë të errët ku drejtësinë e bën diktatorët dhe kohën që po jetojmë sot e projektuan po ata.